Të ejtën Maqedonia i fillon bisedimet me NATO-n. Kjo është nisma e fazës së dytë pas marrjes së ftesës për antarësim në Aleancën Veri Atlantike, në samitin e NATO-s të mbajtur në Bruxelles me 12 korrik. Ministri i Jashtëm Nikola Dimitrov tha se anketa e fundit tregon se 84% e qytetarëve ardhmërinë shohin si antare e plotfuqishme e NATO-s. Dali NATO që bide zainteresirano vo slednat april. A do të jetë NATO interesuar për një mundësi tjetër? Kur do të vijë ajo tjetra mundësi? A do të ketë qeveri të re greke, e cila do të donte të rihapte këtë proces, dhe në çfarë pozicione do të jetë ajo qeveri greke? Po e dëgjojmë tani opozitën greke. Përgjithësia është se a do të kapim këtë shans ose do të shkojmë në atë që sipas meje janë indikacione pesimiste se situata do të shkojë si mos më keq. Në çfarë konduksioni politik dhe shoqëror do të jetë Maqedonia jonë atëherë? Kjo tani është zgjidhja që të gjithë deputetët e kanë në dorë. Si të pretendit si vo sobranjët në Republika Makedonia. Koordinatori Nacional për NATO Stevo Pendarovski tha se për zbatimin e marveshjes së prespes duhet vullnet politik për të mos blokuar sërish rrugën e integrimeve, e cila ishte mbyllur për 27 vjetë. Znaçi në 18 i 19, në krajot nova sedmica, me 18 dhe 19 tetor në fund të kësaj jave, antarët e Komitetit për Integrim në NATO dhe antarët e grupeve të punës për këtë çështje do të marrin pjesë në nismën zyrtare të bisedimeve për antarësim të vendit tonë në aleancë. Me këtë sesion bisedimesh në Bruxelles, Maqedonia de facto hap fazën e fundit në raport me NATO-n para antarësimit, që paraqet hap thelbësor në procesin që do të shpihet drejt realizimit të qëllimit tonë strategjik. Ministra e Mbrojtjes Radmila Sheqerinska tha se bashkimi i fuqive me aleancën ushtarake që mbron mbi 900 milion qytetarë të botës i garanton Maqedonisë stabilitet dhe siguri të plotë. Pritshmëritë e pushtetit janë se në tremujorin e partë 2019 do të nënshkruhet protokolli për antarësim në NATO.